Të rrezikuar edhe nga mutacioni i Afrikës së Jugut, Britania e Madhe po zgjeron testimet, për më shumë kur ka patur edhe raste të udhëtimeve të pajustifikueshme. Të gjithë banorëve mbi 16 vjeç në 8 rajone rreth Anglisë u është kërkuar të qëndrojnë në shtëpi dhe të testohen, pavarësisht nëse kanë apo jo simptoma. Kemi identifikuar 105 raste nga varianti i ri i virusit. 11 prej tyre nuk duket se kanë lidhjet me udhëtimet ndërkombëtare. Nuk ka asnjë të dhënë se ky mutacion është më i rrezikshëm, por ne duhet ta përballojmë atë dhe do ta bëjmë. 11 raste të reja të virusit kanë shkaktuar alarm, pasi mendohet se është më infektues dhe derisa të përmbyllet vaksinimi, mund të kërcënojë shtetarët më vulnerabël. Edhe Bashkimi Evropian ka forcuar masat. Bruxelli ka publikuar udhëzimet për vizitorët nga jashtë bloku, duke lejuar të hynë vetëm ata që vinë nga vendet me numër shumë të ulët të rasteve me Covid, dhe pothuajse nuk kanë raportuar asnjë rast me variantet e reja. Karantinimi konsiderohet si një opsion shtesë që vendet anëtare të BE-s mund të imponojnë, por shtetet mund të kërkojnë teste negative PCR dhe maska të jetë detyrueshme. Masat janë ende të leta. Kur ato të përforcohen, do të ketë më pak pasagjerë nga zonat me rrezik të lartë. Shumë shtete evropiane po vendosin kufizime mes tyre. Portugalia, e cila duket se po përballet me një numër të lartë infektuarish, ka kufizuar kalime toksore në kufi, me fshinjë nga sa Spanjën. Lëvizja mes dy shteteve lejohet vetëm për transportin e ushqimeve dhe për arsye shëndetësore. Edhe punonjësit dhe shtetasit portugez që kthehen në shtëpi, po ashtu mund të kalojnë kufirin. Edhe në Francë, pavarësisht se kufin në vendet e BE-s janë të hapura, është domosdoshme të kesh një test PCR negativ në mënyrë që të kalosh kufirin.